të nderuar edhe me një emision në Aprovita të realizuar në teren më sak në Struk, ku këtu qëndruam disa ditë më parë me shoqatën e mjekëve shqiptar të Maqedonisë, ku realizuam takimin profesional mjekësor të radhës. Ne këtu takuam edhe me profesor Dr. Recep Emrlaun, mjekësi interne më sak ligjerues në Universitetin e Tetovës. Me të do flasim për një temë për cilën besoj se do të keni për çka të dëgjoni më sakt, do të flasim për imunitetin, se çfarë është imuniteti, ku është roli dhe rëndësia e një imuniteti të shëndosh dhe si ta mbajmë atë, ose cilat janë komplikimet nëse kemi eventualisht ndonjë problem me imunitetin, do të mësojmë mua nga profesor, siç tham më herët, Dr. Recep Emrlaun. Nderimet e mia profesor, fillimisht faleminderit që pranuat të ndani kohë dhe të realizojmë një emision me këtë. Faleminderit. I përshëndes të gjithë, uri me simpoziumin shkencor që ka marrë një masë të gjerë shkencore, një përkraj jashtëzakonisht të përfshirë për të gjitha trojeve shqiptare dhe më gjerë. Po më zonë rasti se këtu nuk vinë vetëm shqiptarët, për shofë që ka dhe nga popullatët tjera, dhe gjithë një e më tepër merë një karakter më të gjerë shkencor. Faleminderit për ftesën dhe i përshëndesit të gjitha që të në ndjekin drejt për së drejti. Sa i përket imunitetit është një temë sa do mjaftë rëndësishme dhe unë do të më doa me fjalë të thjeshta që të jemi pak të kuptushëm edhe për masat tjera që nuk din për imunitetin dhe për natyrisht edhe për kolegët e mi, shokët, studentët, dashamirë dhe të gjithë ato që pak janë më afër çështjes dhe shkencëtarin din se çfarë nënkupton fjala imunitet. Para se të vazhdojmë, vetëm na shërroni doktor për imunitetin, vetëm një dilemë. A kemi të bëjmë tani shpesh me problemin me imunitetin ose unë do të shprehem kështu uljen e imunitetit, uljen e leukociteve për shkak të ndoshta ndryshimit të motit, ftohjeve, viruseve kështu me radhë, ndoshta tani më shpesh mund të kemi probleme me imunitetin. Se shpesh e përdorin mjekët, nuk ka imunitet të fortë, ka imunitetin e dobët e kështu me radhë, ne disi nuk pa dëshim, ka shumë terme. Nuk e trajtojmë shpesh këtë temë dhe nuk e marim si temë serioze. Bravo, sa ti ka shumë terme, por një është më së vërtet njeriu ose fëmija që me rastin e lindjes, që momentin e parë ballafaqohet me njërë me imunitetin. Çfarë është pra imunitetin? Çfarë është imuniteti? Dhe me thënë, fëmija, por sa lindur, a i lind me një imunitet të rëshiguar nga vetë mama, nga gjaku i mamës së vetë, dhe imunitet zgjat për disa ditë ose disa javë. Dhe është mirë që a imunitet që e përcjell nga nëna të ruhet. Zakonisht neve mjekët përsëritim se erë është mirë fëmija të thithë që mësi nga nëna. Pse këtë një imunitet më këtë të imunitet. Fort, po. Në me thënë, disa familje të mëlajet të imunoglobulineve përcjell lirisht nga që mështi i nënës në fëmin dhe ato janë imunoglobuline gjithësisht antitrupat të cilët din edhe të ju kundërvejnë në fjartë të tjera shumë smuljeve të cilët janë prezente aktuel në jetën e përditshme. Me fjalë të tjera, fëmija që me rastin e lindjes deri në vdekje, gjatë gjithë jetës është me një luftë permanente që ne thirrim antitrup antigen. Do të thotë gjatë gjithë jetës provokohet nga antigjene faktor shumë të ndryshëm. Ato faktor nuk janë sër që flasim në jetën e zakonshme bakteri ose vetëm viruse. Viruse, po? Janë multikomponente, janë rrezatim, janë provokim të errnave, parfumeve, plunave të ndryshëm, e zakonshme, ushqime, nuk e di çfarë, më thon, çdo gjë që me fjalë të tjera rrethkon jetën e njerëzit, janë faktorë të ndryshëm të cilët me fjalë të tjera din të prekin edhe imunitetin e njerëzit. Tash kur bëjmë fjalë për imunitetin, sa herë flasim çfarë kupton imuniteti dhe ku shprehet në organizëm. Jo, rastisht do të thënë nga gjithë ata që i takova këtu në Struk, vendosa që të flasim për këtë temë, se shumë pak do të thënë flasim për imunitetin ose nuk dim, ne e kemi dëgjuar shpesh se e kemi imunitetin e ulët, të dobët, kemi imunitet ose jemi imun ndaj kësaj, imun ndaj ndaj asaj ose ndihmëri për shembull. Po, thënë më sakt nuk di sa kemi një uri bazë. Koha e fundit çfarë është imuniteti? Koha e fundit shumë pacientë me dashje ose pa dashje përdorin një numër të madh të ilaçeve për familjeve për antibiotikëve. Vet fjala antibios do thonte vret jetën, është kundër jetës. Dhe në qoftë se pacientët përdorin antibiotik pa dashjen, pa rekomandimin e mjekut. Me fjalë të tjera, vret një numër të madh të qelizave të gjalla në organizëm.
jo vetëm ato bakterie patogene të cilat janë dëshmi ose shkaktar për shumë smundje të ndryshme, por njëse duhet të nënkuptohet. Në organizëm ka një barierë shumë interesante, një luftë e cila është permanente dhe prezente gjatë gjithë jetës, ku ruhet një ekuilibër i madh i bakterieve sa profite dhe patogene. Me rrasjen e marrjes antibiotikëve ne vrasim më të madhe bakteriet sa profite, pa të cilat nuk ka jetë. Aty me fjalë të tjera fillon fermentimi i parë, tretja e parë ushqimit. Dhe gjithë ato materje metabolike, ato procese të cilat ndodhin në organizëm, ato ju nështrohen proceseve të më të ndryshmeve deri te distribuimi, deri te përbërja, çpërbërja dhe formimi i shumë komponenteve mekanike, metabolike dhe imunoglobulineve, që flasim për familje të ndryshme të imunitetit, qelizave të cilat din të provokojnë me fjalë të tjera antitrupa. Ato antitrupa si janë kurzhën tjetër, përveç antitrupa ose antikorpës si themi në gjuhën popullore, imunoglobulinet të cilat din të kundërvejnë smujeve të ndryshme. Ato janë faktorë të madhe lojshëm të cilat prodhohen nga vetë qelizat. Neve në familjen e qelizave të bardhë të gjakut, ku dalojmë ti familje të ndame në granulocite dhe agranulocite, njënat granulocitet, neutrofilet, eozinofilet, bazofilet, dhe në familjen tjetër monocitet, limfocitet, fagocitet, natyrisht se të gjitha janë familje me fjalë të tjera të cilat din të prodhojnë pjesë të imunitetit, gjithësisht të strukturave të antikorpeve apo imunoglobulinave të cilat në momentet të saktume din të kundërvejnë të gjitha provokimeve të mundshme në organizëm. Kur e shohim gjakun si tërsi, flasim gjithmonë për një pikë gjak në 1 mm kub që përmban 5 milion rruza të kuqe, 10.000 qeliza të bardha, 20.000-30.000 ashtu në trombocite, nuk e di çka, dhe me thonë, gjithmonë flasim neve për një struktur në 1 mm kub. Por nuk dim çfar haosi përfshihen në organizëm ku ka me triliona, biliona dhe pa numër, pa kufizime dhe me thonë numër të madh të qelizave. Çfarë ndodhen me jetën e tyre, në çpërbërjen e tyre? Nisa plasin për disa pjesë, milisekondës, disa minuta, disa orë, disa ditëve. Dhe është një haos i madh për mrenda strukturës së gjakut. Dhe shumë pak dim neve për natyrën e gjakut. Një pufer, një organizim i përkryem i imunoglobulineve, i cili din në mënyrë elektronike të vepron saktësisht duke barë të gjitha ato partikule, ato pjesë nekrotike, shkatrim të qelizave dhe në vendet të organizume, ku pjesët përsëri të përbëra që janë në interes të organizmit, një molekul për shembull e hekurit ose X imunoglobulineve, proteineve pozitive, përsëri të marrin pjesë aktive në sëndërtimin e qelizave dhe të reja, ku se pjesa tjetër do shkojë në shkatrim sipër, por megjithatë kush janë ato mekanizma bardhë që duhet i bartin në vendet të sakta? Na sqaroni gjitha këto, profesor, jo rastisht tham dhe vendosëm që trajtojmë këtë temë, nga se ne një pasqyrë të gjakut jemi mësuar të themi se në rregull jam, kam hemoglobinën në rregull, hekurin në gjak. Dhe me gjithë, me 2-3 analizat gjakut, ose thëmë mësak, me 2-3 rezultate të cilat ne nuk dim nga i këta absolutisht, ti lexojmë, mendojmë se gjithë shka është në rregull, po ja, këto janë leukocite, trombocite, gjitha këto bëjnë një, si të thate, një haos, një struktur, ashtu, dhe pastaj nuk dim për njëherë qëfar pëndodhë me neve. Përsëri, ndalim tash të çështja e imunitetit dhe sa neve ndim për imunitetin. Me fjalë të tjera, masa laike, qytetarë, shumë pak din për imunitetin. Ne din për imunitetin nëse ndihemi të përdosh, kemi imunitet, po nuk e di sa qëndron kjo. Me fjalë të tjera, sot imuniteti dhe provokohet, bëhet imunizimit e njerëzit. Pasi njerëzit ose lindin me një imunitet të mirë, ose lindin me një imunitet shumë të dobët. Pavarësisht, si pas guidelineve botërore, si pas standarteve botërore, sot bëhet imunizimi. Çfarë nuk kupton me imunizim? Dhënja e faktorëve të ndryshëm, prej monovalent deri në imunizimin, asocion neve me njerë, në asocion në vaksinim. Në vaksinimi, sigurisht, të me thanë të strukturat e ndryshme të imunoglobulineve, polivalente, që din të jenë shkaktar të rëndësishëm për provokimin e antitrupave që të mbrohet nga smundja përkatëse. Dhe me thanë, ati kemi vaksinim që bëhet njere,
kemi vaksinim që bëhet dje dhe rivaksinim. Vaksinimet është të hershme për disa familje të viruseve, të rotaviruseve, të viruseve për shkak që prekin sistemin pulmonar, sistemin e tretjes, që fëmijët që prej lindjes ballafaqohen me një patologji të jashtëzakonshme me barshitje, me gastroenterokolite. Dhe një herë mbas lindjes ato fëmijë janë viktimë për shembull dhe numri jo i mortaliteti ka qenë shumë i lartë. Nuk flasim për një morbiditet që përfshin të gjitha grup moshat, zakonisht moshat pas lindjes, dhe jo moshat deri 5 vjeçare. Por flasim për një mortalitet shumë të lartë. Edhe viteve të fundit është zbuluar se është nga një familje shumë e tmeshme e viruseve. Dhe para të familje virusesh ka studime në përbot dhe sot do vaksina që janë polivalente për familjet e rotaviruseve, ka një që janë besoj prezente edhe në Maqedoni dhe në gjithë botën dhe sot janë obligative. Edhe pse çdo familje e imunizimit, çdo lloj vaksine, s'ka të më thonë edhe vetit e veta për postpërmërsive edhe vetit ansore, a mund të ketë komplikime ajo, por ato komplikime mund të jenë me përqinje shumë të vogël, dhe prandaj edhe kanë fitu të drejtën e imunizimit që ato të jenë vaksina obligative në gjithë botën. Kthehemi sërish tek imuniteti, kemi disa lloje të imunitetit. Ashtu ne, kemi imunitet të lindur dhe një imunitet të fituar. Gjithësisht kemi një imunitet humoral dhe kemi një imunitet celular. Flasim sa herë për familjet e ndryshme të limfociteve, monociteve dhe qelizave të cilat din të shkaktojnë antitrupa, antikorpe, hemokine, leukine, interleukine, janë llojet imunoglobulineve shumë specifike, që kanë një renditje të aminothartirave në formë absolute. Rreshtimi i tyre është absolut. Prandaj dhe din të rreshtohen të veprojnë sipas llojeve të viruseve të cilët edhe ato kanë strukturën e vetë biologjike, gjegjësisht molekulare shumë eksakte. Është shpjegime shumë të mira, profesor, por nëse marrim parasysh faktin se ndoshta shumica e qytetarëve pak do ju kuptojmë, se me gjitha të jeni profesor dhe është një tema, po më tepër do e fusim në temat shkencore, apo jo? Pa dyshim. E, do të ndalemi të kë disa informacione më praktike. Si mund të dim se kemi problem me imunitetin? Ka ndo një shenjë, apo jo? Pa dyshim se ka, dhe me thonë, duke njësë prej grup moshave. Grup moshat sa më të vogël të jenë fëmijët, sa më të vegjël, nuk kuptohet që aq më tepër janë mosha më të rrezikueshme për shumë komponenteve të ndryshme. Mosha tjera, gjinia, shtazania, pleqëria, stresi, profesioni, format e të ushqirit, stili jetës, duan pirja, konsumimi duanit, konsumimi, sot është më së evidente, i drogave, materjeve narkotike, shumë punë të ndryshme profesionale, shkaktari ekonomi jetë, faktori social, të ardhurat mujore, zbejnët, me fjalët e tjera, gjithë të janë komponenta multifaktorial që me fjalët e tjera e zbejnë, dhe gjithmonë flasim për një imunitet i cilë është në shkallën e dur, ose flasim për një imunitet të ullët, ose një imunitet shumë të dobat. Për shembull, marrim smundjen e diabetit. Smundja e diabetit, duke ditë rrethanat, pasojat dhe komplikimet e smundjes së diabetit, natyrisht që në formë permanente dobëson imunitetin gjatë gjithë jetës. Flasim për smundjet malinje, smundja e kancerit të gjirit, smundja e kancerit të zorës së trash, e lukthit, kanceri mushkrive, kanceri prostatës, kanceri lëkurës. Të gjithë janë multifaktorielle, që me fjalë të tjera, përsëri kemi një dobësim të madh të imunitetit. Por parashtrohet pyetja, si vepron sot bota dhe a ka ndonjë mekanizëm bota për të arritur imunitetin? Kjo është më së rëndësishmja. Në vendet të ndryshme të botës, ka kultura të ndryshme rreth si e demonstrojmë imunitetin. Lindja e afërme për shembull, pjesa e Iranit, Pakistanit, lindje e afërme, Afganistanit, ato smundjen e kancerit nuk e marrin si problematike. Dhe ato kanë di forma të trajtimit të smundjes për shembull, ku edhe aty kemi rënje të lartë imunitetit. Një teori e tjerë reflet se sa më pak të jepet ushqim këtij në njerëzve, aq më lehtë e vret kancerin. Pse qelizat kancerogjene
në konkurencë me qelizat e gjalla për 100 ose 200 herë janë më aktive, kanë metabolizëm shumë më fort. Ato në formë aktive harxhojnë shumë më tepër molekula të oksigjenit, shumë më tepër harxhojnë molekula tjera të materieve ushqyese, yndyra, karbohidrate, vitamina dhe tjera. Dhe një prej luftëve të tyre, në me thënë si test shkencore mban, që të vritet pse më lehtë vritet qeliza e kancerit, pse ka shumë nevojë për oksigjen dhe materie ushqyese. Dhe një teori tjetër flet se sa më tepër të përdoren materiet antioksidanse. E populli do të ndëgjojë me fjalë të tjera çfarë ne kuptojmë me materiet antioksidanse. Te imuniteti. Aty ku kemi rëmje të lartë imunitetit, pa marrë parasysh nga cilët faktorë preket. Nuk bëjmë fjalë për familjen e alergjenëve. Ai kanë shkaktuar bakteret, viruset, stresi, metabolizmi, rrezatimi, kanceri, X mundje të tjera metabolike. Domethënë pavarësisht çfarë ka shkaktuar, ka shumë faktorë të ndryshëm. Tu bëhet fjalë për shembull gjithmonë imunoglobuline të lira, të cilët kanë radikale të lira që janë shumë të rrezikshme. Me rastin e dhënjes së antioksidantëve, radikale të lira në medicinë nënkuptohet hidrokarbure prej grupit të hidrokarbureve policiklike, të cilët kanë radikale të lira, dhe ai radikale lirë shumë është i rrezikshëm për proliferim, gjithësisht për dëmtuar një qelizë normale. E për ta neutralizuar qelizën normale, ne japim me sasi të mëdha të antioksidantëve. Antioksidantët, domethënë, kanë formën e paralizimit, neutralizimit të radikaleve të lira. Prandaj preferoj që në jetë mbi të gjitha prioritet të madh të jepet ushqimeve që përmbajnë materie antioksidantë. Atë janë vitaminat. Dalemi ne gjithsesi edhe cilat lloje të ushqimeve ose si ta luftojmë, si ta kthejmë imunitetin ose ta forcojmë imunitetin në mënyrë përmes të ushqyerit. Por një çështje tjetër, doktor, do doja domethënë nuk ndalem përmendet smundjet apo jo, të cilat atë janë di familje të mëdha të flavonoideve që jepen dhe likopeneve që përmban qershia, kajsia, molla, fishnja, darë dhe gjithë pemët perimet tjera, në me thënë, sigurisht pa dishim, po, se cila ka komponentet e veta, dhe rritja e lartë, antioksidantëve me fjalë të tjera, hinë në lojën biokimike për të neutralizu radikale të lira, dhe në atë moment neutralizohet ose pengohet veprimi negativ patogen për të vepruar në përqeliza. Diagnostikimi ose konfirmimi se kemi imunitet të dobët, si bëhet kjo, përveç se kontrollat e mjeku edhe përmes gjakut, apo si e di? Natyrisht, tash... Se të më saktë, si do i këshit sharuar një person, ju, se, ose këshit daluar si mjek, se kemi bëjmë me imunitet të dobët, ose nëse pashkuar të mjeku, shpesher neglizhojmë. Ndihemi të lotshëm, të plokshëm. Jo, do të marrim thjesht kështu ne. Do të marrim thjesht kështu ne. Kemi imunitet të dobët. Një nën që ka 5 fëmijë. Po. Një nën që ka 5 fëmijë, gjithmonë një fëmijë ka më të dobët. Gjithmonë një fëmijë pëson më tepër. Gjithmonë ai fëmijë është i nënshtruar gripeve më shpesh, antibiotikëve, pëson nga kjo, nga jon, nga shumë shkaktarë të tjerë, dhe gjithmonë nëna më fëmijë ka më tepër të lashë. Ashtu ne, edhe ajo nëna sikur me fjalë të tjera e detiron nënën që të shkon të mjeku dhe të bën ekzaminimet e para laboratorike. Pasqira e parë që dhe të bëhet natyrisht pasqira e gjakut. Në pasqirën e gjakut e dhe shofim një pasqirë reale, duke njës nga eritrocitet, leukocitet, trombocitet. Po pa dishim dhe të bëjmë edhe një diferencim diagnostik të lojës së barë të pasqirës të gjakut. Të shofim pasqirën e leukocitetve, të shofim sa janë ato leukocitet prej familjes granulocitetve dhe familjes agranulocitetve. Edhe kemi gjithmonë një disbalans të madhë, një rritje të limfocitetve, ose një rame të limfocitetve, ose një rritje tepër enorme të leukocitetve, ose një rame enorme të leukocitetve. Rritja enorme e leukocitetve, në fakt, fletë për një balafaqim të madh të organizmit me patogjene të uja. Natyrisht, në rastin konkret janë bakteret, që janë më prezente në natyrë, për familje së kokove, kokovacileve, stafilokoke, streptokoke, pneumokoke, kështu me radhë. Ato e ulin, apo jo imunitetin? Sigurisht, edhe familje të mëdhaje të bakterieve nga familja aerope. Natyrisht, kemi një rritje shumë të lartë të leukocitëve.
Atëherë arritet sistemi mbrojtës në organizëm me përjashtime, në qofë se kalojmë të neoplazmat limfatike, në qofë se kemi një rritje enorme, ku lindë dishimi për shemë nga rritja e pasës koskore, ku bëhet fabrikimi rritja e tepër të leukociteve, atëherë bëjmë fjalë për leukovës ose leukemi, për të një rastet e tjera. Ne flasim të leukocitëve, dhe kjo është problem në vetë. Sigurisht, nëse... me rastin e rënjës së ulet, çfarë në kuptojmë? Ka dy komponente. Jo, rastisht po ju them, pa tjetër. Disa këshilla, disa sqarime për ne të dimë se pa tjetër. Ati ka dy komponenta. Njëra komponent mund të jetë tipike aty ku bëhet fabrikimi, prodhimi i qelizëve të gjakut. Familje e limfocitëve prodhohen prej ti familjeve, prej timusit dhe prodhohet prej sistemi të retikulon endoplazmatik ose palcës kockore dhe në bursë në fabricin e themi në gjuhën popullore flitet apendiksisos. Me thënë edhe apendiksi është një prej fabrikave ku bën prodhimin e B limfocitëve. Prandaj nuk është e preferume që në rastet të jashtëzakonshme fëmia me një kolik abdominale, me një dhimbje edhe mbi 90% shko dhe largohet apendiksi ose zora e verbës, si themi në gjuhën popullore. Megjithatë, me eliminimin e zorës së verbës ne de facto kemi dëmtu procesin imunitar. Pse dhe aty prodhohen domethënë një familje e B limfociteve. E kemi të qartë. Dhe me fjalë të tjera ne kemi rëndu shëndetin, imunitetin e fëmisë. Edhe, a kemi për shembull ndonjë simptom tjetër që tregon se kemi probleme imunitetit? Patjetër, do dal deri aty do dalun, deri te sumi do dal. Më thon, një është komponenta e fabrikimit dhe ai fabrikimi mund të jetë përse i multifaktorial. Në që se në pasën koskore, ka në konkurencë x qelizat të tjera të cilat din të pengojnë prodhimin normal të leukocitëve ose në sistemin retikulo endoplazmatik, ato u kuptohet fabrikimi, prodhimi i qelizave. Dhe forma tjetër, në luftën që banë organizmi, lufta antigen, antitrup, antigen janë bakteret të shpeshta, ose X organizmet të tjerë të ndryshëm, të cilët janë në të luftim me qelizat e bardhat e gjakut. Ato janë në numër më të madh, dhe ato i vrasin, ta shë lufta mes ushtrisë mbrojtse të qelizave të bardhat dhe baktereve. Që se numri është më i madh i viruseve ose i baktereve, në moment që qeliza am që e lufton bakteren, përkundrazi bakteret e luftojnë në mbitin qelizën mbrojtëse. Kjo është ajo që edhe kemi një rramje. Rramja, dhe me thonë, rapide e qelizave të bardha, flet për një faktor i mbrenshëm i cili duhet të studuar. Është autoimunitar i mbrenshëm, i cili ose mund të jetë për momentin sigurisht një provokim nga X alergjene të ujë, se një bakterie, një virus, por mjekësia atë di se ta trajton. Natyrisht, është në kosot problemi pas zbuluar, që ne sot jemi të fundi që merremi me shkencën e gjonë. Është fenomen shumë i zbuluar dhe mjekësia ka sot sistem shumë efikas mbrojtës se sikur kundërvemi. Problemi që ta më tepër, për shembull, nuk i trajtojmë këto tema, ndoshta prindërit veç thonë imuniteti dobët, fëmija nuk hanë edhe lem, ose e neglizhojmë situatën, deri sa një pashyre gjakut nga tregon se kanë rënë, ose janë ngritë shumë leukocitet. Sot, alarmojmë si ta trajtojmë, ose qëfar të bëjmë që ta kemi një imunitet të shëndosh, profesor? Imuniteti është me ushqim të gjithanshëm, me ushqim të masë të kombinuar e cili për çdo ditë të përmban sasi të konsideruar të vitamineve, proteineve, mineraleve, dhe kështu me radhë. Me thonë, asë një ditë mos jese pa pemperime, pa lëngje. Ushqimi freskët, taze. Unë e kisha rekomanduar që qytetarëve sa më pak të përdorin ushqime të konzervuar. Salam, sujuk, pashteta, dhe ushqime të eskadume që e merë me një nëllon dhe kur një nuk e din që aparti që është në shtëpi. Ushqimi letje si tjetë, për tjeti përgatitur dhe tjeti freskët. Ushqimi freskët i ka të gjitha komponentet dhe elementet përmbajse që garanton për një ushqim të shëndosh dhe që garanton për një imunitet të shëndosh. Në rregull, në aspekt të konsumimit të ushqimit është problem në vete, ju e dini se tani nuk mund të kontrollojmë fëmijët kur shkojmë në shkollë. Faktori stres. Stresi. Faktori stres.
Faktori frik. Ulë imunitetin apo jo stresi? Pa e ulë pa tjetër. Frika të fëmija, nuk banë se e të frikua të fëmija. Do të vrasë, do të ra, do të baj, do të baj këtë, do të baj atë. Ti me fjalët e tjera e vretë komponentën psikologjike. Shkaktohet diçka në organizëm, ka imunoglobuline që janë shkaktar të ndryshëm, për shembull që tajohen duke nisë që nga sistemi nervor dhe nga gjithë sistemet mbrojtëse në organizëm. Ne pak dimë çfarë janë katecholaminat. Pa tjetër, çfarë është serotonina, çfarë janë X hormonet të ndryshme. Ne dimë për hormonet kryesore që tajon gjendrat tiroide, që tajon hipofiza, gjendrat mbiveshkore. Por mos harroni që në organizëm ka mbi 2 milion qeliza me tajim të mbrojtshëm. Dhe gjithë ato 2 milion qeliza, mos harroni, gjitha janë familje të imunoglobulineve që neve flasim. Ato janë mbi 2 milion. Dhe kemi X smundje të ndryshme që sot disa smundje për shembull nuk trajtohen në Maqedoni, por trajtohen në botë avancuar, në Shtetet e Bashkuara, në Angli, në Gjermani, në botën ku mjekësia ka jetë shumë më lart prej neve. Ka X smundje për shembull që janë shkaktar të rëndësishëm, X imunoglobuline shkaktar për atë familje smundje. A ka me shqetimin, a me lëvizje të pakoordinueme, apo në një sindrom i lindur, natyrisht se ai pacient duhet të merë imunoglobuline shumë specifike, të cilët din të përshtatë edhe tipike për atë familje të smundjes. E shkojmë tani me moshën, për shembull, dëgjojmë se fëmijët mund të kenë imunitet të dobët, edhe më të moshuari, do me thënë, kanë imunitet të dobët. Si e trajton? Sot kishte një ligjëratë sa më bëni përshtypje, ishte një nga Shqipëria, një vajzë, bëni nga Elbazani me sa duket, i kishte një... Po, doktoresha Elezi. Elezi, qashtu ishte Elezi, studimi sa më bëni shumë përshtypje, por deshte të japë një sigjerim. Te kjo familje, e rrë një shku, ndikojnë multifaktorial për shemë, je fletë për fragilitetin e moshës, se mosha mbi 40, 50, 60, natyrisht të balafaqohet me një komorbiditet të madhe të smundjeve. Me thonë, mas asaj moshe, shumica e qytetarëve tonë nuk vijnë vetëm për një diagnozë, nuk vijnë vetëm për një smundje. Ati prekret edhe sistemi kardiovaskular, edhe veshkor, edhe imunitar, dhe me thonë, vinë dal nga dal njëriu me një mjekësi geriatrike, por ka në mjekësi një loj proteine e cila thirët distrofina, e cila distrofina fillon të sugjohet diku prej moshës 20 vjeçare. Ndërsa që potencoja se zonjës që nëse don studimi të jetë më së shkencor, kërkohet që të bëhet një studim edhe atë në një hapësirë shumë të gjerë, që të përfshin shumë të tepër sugjues dhe shumë të tepër pacient prej grup moshave më të ndryshme dhe të shifet për çdo 10 vite për shembull, prej moshës 20 deri 50, 50 deri 60, 60 deri 70 dhe mbi 70 deri moshën, po deri 100 dhe të shifet koncentrimi i distrofinës në gjak. Është një hormon i jashtëzakonshëm i cili ndikon në mblaqjen për shpejtimin e shumë proceseve, a një ndër faktorët më të rëndësishëm edhe për punën e stresit dhe rënjën e imunitetit të këto grup mosha. Imuniteti llogaritet si smundje apo jo? Si problem shëndetësor ose një shkaktar për ndonjë smundje tjetër? Po ta shqyqoni, si do e imunologjia është shkencë. Imunologjia është shkencë, është shkencë në vetë, shkencë e veçantë që pikrisht merret me këto studime. Dhe është një ndër shkencat sot të them motor e të gjithë shkencave tjera internistike, pa të cilën nuk mund të vijnë deri te diagnostikimi i hershëm ose te trajtimi i më vonshëm i shumë smundjeve që kanë karakter shumë të rëndësishëm patologjik. Sot smundjet malignë, ne trajtojmë kancerin e gjirit, kancerin e prostatës, kancerin e zorës së trashë. Andëgjon? Sigurisht, por megjithatë, sot të gjitha format e ndryshme të imunoglobulineve, kemoterapisë, çka e në kuptonja mirë, ose janë familje të hormoneve, ose janë antihormonale që diçka pengojnë pikrish në strukturat e imunoglobulineve. Dhe kanë rëndësi të madhe si antioksidanse që din të bajnë neutralizimin ose të blokojnë veprimin e tyre kancerogen për marë për masa më të përshpejtuar. Profesor, një nga dilemat e shumë të qytetarët është edhe fakti se të vaksinohen apo jo për shumë smundje të ndryshme. Ju e dini që Covid fundit, për shembull, mjaft prindër nuk i vaksinojnë fëmijët për x arsye, për
i din shkaqet e veta, por nga ana tjetër tash e kemi kohën edhe kur duhet vaksinohemi edhe kundër gripit, pastaj nëse vizitojmë vende të tjera nga smundje të ndryshme e kështu me radh. Në këtë kontekst, a do të thotë se me vaksinim ne në një mënyrë apo jo edhe fitojmë imunitet? Padyshim se po. Njerëzit të cilët për shembull migrojnë prej një vendi në vend tjetër, natyrisht se kanë obligative të marrin edhe imunizim, patjetër. Shkojnë për shembull në linjën e largët ose në linjën e afërt. Faktorët ekologjik të ndryshëm, pallafaqimi i shumë faktorëve të ndryshëm me insekte, viruse, baktere dhe faktorë të tjerë të cilët mund të jenë shkaktar për shumë smundje bardhëse, më them smundje ngjitëse, e që mund të rrezikojnë jetën e qytetarëve, e kanë obligative që të bëjnë një imunizim para se të nisin në rrugët e largët. Dhe dita është masi të kthehen përsëri duhet të nënshtrohen të gjitha testimeve laboratorike që me vete mos bartin ndonjë faktor bartës nga vendi i cili kthehen. Kurse se përket vaksinimeve, imunizimeve nga gripat e ndryshme, nga të gjithë grup moshët ose pacientët që vujnë nga smundjet kronike. Flasim nga emfizema, nga bronhitët obstruktive, nga hikë smundjet e mëshive, asma broniale, nuk i di shka. Shumë pacient vinë dhe parashënë të njëtën pyetjet me doktorët. Doktor, a ban apo nuk ban të marim vaksinën e gripit për shemë? Po, mba se tani kemi sezonë po, kur duhet të fillojnë të marim vaksinën. Në të shprejmë me fjallorin tim dhe dhe t'japë të drejtë dhe vetës, pa e rëndur dhe pa e prekën dhe njënin për shemë ka marë ose nuk ka marë. Neve asë një nuk dim në rajonin tonë, për shumë, për atë periudhë kohore, se cilët lojët e viruseve gravitojnë më tepër. Dhe ajo vaksin, për shumë, duhet të përfshinje një vaksin polivalente, a në rasin konkret, besoj si janë monovalente vaksinat. Mendoj dhe janë se këto vetëm janë 4 një valente, këto të fundit që kemi. Në qo se janë 4 valente, atër i avlenë, sa të përshin për një struktur më të gjënë të viruseve dhe për njerëzit të cilët ka një imunitet më të dobët, është e udhës që të vaksinohen dhe një sistem mbrojtës jetë pakës më i sigurt. Pse me rasin në marrës e vaksinimit, atër organizmi provokon një sistem mbrojtës dhe në organizm për disa muj do të kemi një familje të madhe të imunoglobulinëve, gjithësisht të antikorpeve të cilët do të dinë në mënyrë shumë të rregull dhe precizë që kundërvejnë bakterive, gjithësisht viruseve. Profesor, shpeshherë dëgjojmë se shumë kush për të mbajtur një imunitet të mirë, konsumon vitamina të ndryshme, jo përmes ushqimit, apo jo se tham, në të tjetë dinamike, rëndë e kemi, ende nuk e kemi edukatën kulturët, marim ushqimin me vete, në punë, në shkollë, kështu me radhë, dhe sikur ham ashtu qka të mbrim, dhe nga këtu, vetë fakti se nuk mund të kemi një ushqim më cilësor. Por, qka ju i kishit sugjeruar prinderve për këto vitaminat, mineralet sintetike, mund t'i quaj ashtu? Jo, nuk ka ashtu. Këto janë me origjin këtë në Tirane. Në me thonë, çfarëdo që të jetë, duhet jetë se bio. Në me thonë, për preparate artificiale, sintetike, nuk jam unë preparat e lojtë provokimit të organizmit me materi artificiale. Çdo gjë duhet të jetë se bio dhe ushqimi të jetë shumë i bekashëm, shumë përmbajtës me vitamine, me proteine, me minerale dhe shumë. Do me thënë, ajo është një garancion, një garancion, si do mos për fëmijët i ushqim me shrupet të ndryshme që janë për vitin e imunitetit. Vetëm bio, atë që ka njef nëna, atë që në kanë rritë neve, dikur ka qenë me bukë gjizë, po kemi qenë shumë të shëndosh. Për ndaj edhe unë preferoj që ushqimet jetë bio, të jepet vetëm ushqimit të cilin nëna e njef mirë, dhe ka studuar mirë, dhe ka përdor me shumë... Jo preparatet e tjere, me shumë konsekvense, me shumë përkushtime, me shumë të themë përvojt të vetën e jetën e vetë. Ushqime që nuk i njehë është mi mos i përdore. Tani kam përshtypjen që nga jeta dinamike dhe me thëmë fëmijët i ushqejmë me preparatet të ndryshme ku... Nuk jam unë e kundër preparateve, por edhe preparatet besoj që përmbajnë elemente që kanë bio. Mendoj që edhe të janë elemente bio. Dhe rritën imunitetin pa dishëm. Kretë për fund në këtë temë, profesor, se isha mjaft laike, e pranoj, do me thënë këtë temë, e qëfar do kështë këshiluar? Si parandalim, si trajtim, ose si qasjet? Urojmë bitë gjitha, i vetëmi parametër dhe
e vetmja garancë që garanton në jetë të lumtur, të dashur, fëmijë të qetë, të shëndosh dhe armëri të mirë, rrugja e ambientit jetësor, ku neve shumë pak i kushtojmë rëndësi ambientit jetësor. Të vetmi qytetar në botë që nuk dim çfarë nënkupton ekologjia dhe ambienti jetësor. Duhet të kemi kujdes duke nisë prej pragut të derës, pragut të oborit, rrugës. Rrugët që kujhasim për plotë nelona, bërlok, kartona, pikafsi, cigaresh dhe bërlok e tjera sen, të logaritim që është pjesa e jon e jetës. Dinja se një dit atë bërlokun atë nelonin më të kesh që të tretë dhe të kalbët e kemi në mushkri tona. Kjo është për nësejme. Faleminderit për këto këshilla, këto sugjerime, këto informacione dhe besoj që sa do pak do kemi mundësi dhe patë mundësi të informohemi për këtë temë që mendoj se pa, pak e përmendim. Në... Do të kemi raste të tjera, isha, la bërë kemi ende ma të përpik të milione. Megjithëse dëgjojmë shpesh për imunitetin, po se si e kuptojmë imunitetin, besoj se ishte pak më ndryshe se pasi që ta publikojmë këtë emision. Faleminderit. Roshi, faleminderit. Përshëndetje, respekt edhe juve. Faleminderit shumë. Ja, pra shikues të nderuar, patët mundësi të ndiqni edhe këtë emision të realizuar në teren. Unë ju falenderoj që qëndruat me programin tonë dhe shifemi sërish të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbeçi dhe konsumoni ushqim të shëndetshëm që të kemi një imunitet të më të fortë, sidomos tani gjatë stinës dimrit, kur bashkë me viruset ullet edhe imuniteti i ynë. Pra, mirëmbeçi.